pavarësisht se u përjashtuan nga Big Brother VIP 3 dhe pavarësisht se vëllai i madh u dha një shans të dytë për të bërë sërish pjesë e garës, Egla Cenos dhe Meriton Mjekiqi nuk po gjejnë paqe me njëri tjetrin. Të gjendur në një dhomë deri të shtunën, Meritoni dhe Egla kanë zhvilluar një diskutim me doza ironie, ndërsa Ilnisa Agolli, e cila po ashtu ndodhet në të njëjtën dhomë, është treguar më e ftohtë, duke qëndruar larg debatit, pjesë nga debati. Egla, me një njeri që më thot interesagjie. Nuk denjoj të flas. Më sot të flasësh, Meriton. Po je, Egla, çfar jam, Meriton? Nuk flas me një njeri që nuk e kupton se çfar flas. O je edukuar, o si e, Egla, si jam e pa edukat, unë thash qëfar jam, Meriton. Unë them qëfar realisht je dhe të thash, pse je kontradiktore, Egla, sepse njeriu është ashtu, kontradiktor, Meriton. Ti dhe Romeo keni interesa të përbashkëta për të shkuar në finale, Egla. Unë i kam gjan, jam vetëm, Meriton. Si mund ta kesh gjan kur i thua kastraves? Egla, kastraveci është një perime që unë e dashuroj, Meriton. Si mundesh me i thën hejdit je italiane, me zë të lartë? Egla, i jam afruar për t'i thënë mos thuaj jam italiane. Po thuaj gjëra papagallshe. Bëfsh gjumin e ëmbël dhe pafsh ëndra të bukura, Meriton. Sa të qartesh, flasim, Egla. Jo se nuk marr këshilla nga një vogëlush 28 vjeçar, Meriton. Ti e di shprejen i vogël, por sherin e madh, Egla. Jo nuk e di. Ke sher të madh ti, Meriton. Se kupton ti, ndoshta se është e thellë, Egla. Ndoshta se nuk jam aq e thellë sa ti.